Pak jemi rikthyer sërish në diell. Tani do të vi një kantautor shumë i njohur për skenën shqiptare. Ai do të ndryshojë krejtësisht atmosferën e diell. Sa po të them emrin e tij, ju do ta njihni pa diskutim. Madje ai ka bashkëpunuar edhe me shumë emra të mirënjohur të muzikës tonë. Vjen për ne sot në diell Voltan Prodani. Shënë të kemi sot, që i bërë kjo smarës, falenderoj. Atër, paka shumë, shkurtimisht, me se po meresh për vetë, se jep mësim në liceon artistik, me se po meresh... Atër, me liceon është një punë që e kam pas gjithë me pasion, që ka të bëjmë me mësim dhonin talenteve të reja, në fushën e muzikës, edhe aje që është kryesore për momentin është që po përgatitëm për albumin tim muzikor, për të nxjerrë në treg, dhe jam duke punuar për përgatitje një videoklipi që do jetë shumë shpejt. Me që tregu shqiptar ka një lloj çoroditje për momentin, edhe pse nuk është negative, po është fenomen tranzitor, them që duhet me gjetë disa rrugë pak më të mira se sa disa artistë që janë çonë në treg. Nëse si gjithmonë publiku ditë dalloj muzikën e vërtet. Okej, ajo ngjelet publikut që të vlerësojë vetë se kush i pëlqen më tepër nga rrymat. Edhe unë them që kjo do jetë moto ime në të ardhmen. Voltan, çfarë na ke rezervuar për publikun e diell sot? Atëherë, sot kemi përgatitur një kolazh midis cilave ndodhet të fillojmë me një këngë nga Candle in the Wind, që është një këngë e famshme nga Elton John, që i kushtohet, është një tribut për princeshën e famshme që nuk jeton, Lady Diana. Pastaj vazhdojmë me një këngë time në Pse Unë me Dashurinë dhe në fund me një këngë të famshme nga Robbie Williams që titullohet Feel. Okej, dhe ne do të gjejmë shumë kënaqësi. Okej. Legend of a dream.